Çdo oficer kredie që do të jetë në dieni se bizneset aplikojnë dy bilance do të detyrohet të denoncojnë, në të kundërt ata do të ndiqen penalisht. Urdhri dal nga Drejtoria e Parandalimit dhe Pastrimit të Parave ka si qëllim sinkronizimin e bilanceve që dorëzohen për të marrë kredi dhe atyre që dorëzohen në tatime. Ky urdhër ka si qëllim shmangjen e informalitetit, por pikpyetjet që shoqërojnë atë mund të dalin në zbatimin e tij në praktik. Në këtë radhë, nuk duhet të jenë punonjësit e bankave si përgjegjës kryesor për këtë, pra oficerët e kredisë, por duhet të jenë vetë institucioni bankar. Se në fund fundit ata punojnë brenda një institucioni, një subjekt të veçantë, janë bankat. Dhe në këtë kuptim duhet të parë se si realisht bankat vetë do të jenë në gjendje që të bëjnë një raportim korrekt, rast pas rasti, dhe cilat do të jenë institucionet shtetërore që do të bëjnë raportimin pastaj nëse ka shpërputhje dhe nuk ka zbatim të këtij urdhri ligjor nga ana e institucioneve bankare, kush do të jenë penalitetet përkatëse. Ndërsa ekspertët janë të mendimit se një urdhër i tillë në rast se zbatohet siç duhet, do të ndikojë edhe në përmirësimin e kredisë, pasi do të parandalojë dhënien e huaj subjekteve që nuk janë korrekt me shtetin, por paralelisht do të jap dhe efektin e shtrëngimit të huadhënies. Një biznes që operon me dy plane biznesi nuk e ka problem që ta gënjejë bankën, pra të operojë edhe me një plan të tretë biznesi. Dhe kjo natyrisht në marrëdhënie ndërmjet bankave dhe bizneseve sjell probleme me cilësinë e kredisë. Bankat dhe bizneset nuk shkëmbejnë informacione reale me njëri tjetrin dhe ai problemi i asimetrisë informacioni ndërmjet bankave dhe bizneseve bëhet më i theksuar dhe kjo sjell probleme të mëtejshme për sa i përket cilësisë kredisë. Ky urdhër vjen në një kohë kur qeveria ka nisur aksionin kundër informalitetit dhe evazionit fiskal, ndërsa kreditë e këqija kanë arritur në $1 miliard. Në monedën vendase.